Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar ministri i turizmit dhe mjedisit Blendi Klosi, një nga aktorët më të rëndësishëm në këtë proces. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zotë Klosi, tash i turizmit dhe mjedisit, po në fakt jeni përshëndetur shumë edhe në pjesën e akomodimit dhe gatishmërisë që hotelet kanë treguar si një mas paraprake për gjithë ata të cilët janë prekur nga tërmeti 26 nëntorit. Ishte një thirrje e kryeministrit Edi Rama për të bërë një negocim me shoqatat e operatorëve turistikë dhe të hotelierëve shqiptar. Pra me Unionin e Hotelierëve Shqiptarë dhe me Shoqatën e Turizmit Shqiptar, të cilët me njerë u përgjigjëm, besoj dhe kronika televizion të e kam pasqyruar që në datën 26 në darkë në padëm një takim me grupin e hotelierëve dhe me drejtues të këtyre shoqatave, negocuam për një listë të parë të hoteleve dhe tashmë janë plot 18 hotele, të cilët janë nën kontraktim e qeveria shqiptare për të sistemuar dhe mbrëm. Numri ka arritur në 2758 qytetarë të akomoduar në zonë Shëngjinit dhe në zonë Durrësit dhe të Golemit, në të dëmtuar me banesat dëmtuara nga të treja qarqet, por kryesisht nga qyteti Durrësit, nga zona përreth Durrësit, nga bashkia Kavajës po ashtu, pra i qarku Tiranës dhe nga të tre bashkite e veriut të prekura, pra nga Kruja, bashkia e Krujës, zonë e Thumanës, Bubqit, nga bashkia e Kurbinit dhe nga bashkia e Lezhës, në zonë e Shëngjinit, ku janë pra 1031 janë Shëngjin dhe 1700 të tjerë janë në Durrës. Pra kemi 2758 banorë që janë të akomoduar dhe pritet që kënë numër të shtohet, pasi tashmë po kryohet dhe kjo ndjesia që qytetarët që kanë menduar si shenjë e shpejt e kanë kuptuar që kanë banesat dëmtuara, kanë banesat shkatruar, dhe nuk mund të rinë banesat të tyre, pra po i drejtojnë mini bashkive, pra njësive lokale, minimaliste, pra mini bashkia, të thelbin e organizimit tonë të brëndshën pushtetit lokal, për të marrë një vërtetim që banesat e tyre janë të dëmtuar. Të pabanueshme? Banesat e tyre janë dëmtuar, janë pra të pabanueshme fare, apo që ka nevoj për një riparim të shpejt. Edhe ky është fakt kriteri vetëm që kanë banorët për të sistemuar në këto sistemin e hotelierëve, që vetëm që të kenë një mjet identifikimi, por të kenë dhe një vërtetim nga pushteti vendor, që janë banorë të asaj zone, dhe që kanë një shtëpi, një pasuri të dëmtuar. Pra, duhet ta bëjmë fare të qartë për qytetarët që është një program i cili dedikohet njerëzve të cilët janë prishur pasuritë. Jo, se tu është zgjidhje e problemeve të strehimit të gjithë Shqipërisë. Po, sepse ka pasur u evidentua edhe sot në mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë që ju kishit që ka njerëz të cilët kanë probleme strehimi të mbartura edhe mund të shfrytëzojnë edhe një moment të tillë. Mirë kuptuar, sidomos në fazën e parë ku dhe shumë edhe e kam bërë sa e kam pasur mundësi, po dhe tani në përmjet e emisionit tuaj, falenderoj shumë hotelierët, jo vetëm të duhet... Janë përgjigjur pozitivisht, thirrjes studios? Jo, janë përgjigjur pozitivisht, po janë, kam bërë një gest që do të thoja që është super për të vlerësuar, pasi bëm një zgjidhje të jashtë zakonshme që besoj që se kam bërë të tjerë dot, se për disa arsye u arrit që të kishim, por në radhë parë kishim këtë shqiptarizmën e hotelierëve edhe atë ndjesin që po ne bëjmë biznes në këto zona, por tashmë që kemi mundësit, që kemi kapacitet, pse mos të ofrojmë për njerëz të dëmtuar, edhe po them deri pardje, pra deri në datën 30 kur miratua vendimi Këshillit Ministrave, i gjithë sistemi ka qenë vullnetar edhe i afruar me papagesë nga hotelierët. Duhet ta themi këtë se është një kosto shumë e madhe për ta. Hapën hotelet i ri sistemuan sepse ishte periudhë e mbyllur, hotelet mbyllura morën stafet në punë në mënyrë në rekord, që ditën e parë pas tërmetit, pra që në datën 27 ne kishim disa hotele që duhet i përmend, Fafa Group, Koloveri Group në zonë e Golemit edhe Rafaelo në zonë e Shëngjinit që ja hapën Bisedën, edhe disa hotele tjera më të vogla në zonën e Durrësit, po që filluan të pranonin, tani janë bërë 18 hotele siç e thash. Është një punë shumë e madhe që tani jo vetëm për të siguruar se mendohet që është vetëm fjetja dhe ushqimi, por jo, pjesa e kontraktimit dhe pjesa e negocimit me hotelet është që këta banor do duhet të kenë edhe të gjithë karakteristikat e njëjta sociale, që jo një jetë që vjen
si turista në ato hotele, por një jetë që vjen nga njerëz që vinë traumatizuar, kanë nevoja të menaxhojnë një jetë të vështirë, kanë nevojë të kalojnë traumë pra të kenë një studim. Sa do të qëndrojnë në hotele këta qytetarë? Ajo që është tashmë menduar nga edhe tashmë miratuar nga vendi, flasim tashmë në kushtet e një vendimi ligjor. Edhe një kontratë ligjore dhe një procedurë ligjore që duhet respektuar shumë rigoroze dhe për efekt të mos çedimit në ligjshmëri, por edhe që në sa më transparent përpara publikut. Ata që janë sistemuar dhe ata që mundet të në moment të caktuar të jenë afruar në këtë sistem edhe pa pasur ato karakteristikat, nuk u larguan më njëherësh, po u la që të kalojë kjo faza e parë, më pasaj do duhet të rikthehen në shtëpitë tyre që nga frika nuk shkonin për të banuar, por është menduar që kjo fazë e parë pra e gjithës të shkoj deri për vitin e ri, e më pastaj në një periudhë 3 mujore nga data 1 janar deri në datën 31 mars, pra në 3 muaj të filloj dhe të evidentohet mënyra e zgjidhjes alternative për këta banor, duke merimetuar në mënyrë urgjente shtëpitë që janë pak të dëmtuar, më pasaj për të futur në programin e rindërtimit, për të parë mundësinë edhe, kjo është porosia e fundit e kryeministrit, për të parë mundësinë e zgjidhjeve alternative, që gjëja më e mirë është ofrimin e një bonusi qiraje, që ekziston sot në bashkitë tona dhe është mekanizëm funksional, por duke përfituar edhe nga fakti që kemi banesa të pa pa trajtuar, pa shiturat, pa... Ka shumë, ka një pjesë të konsiderushme banesës. Ne ti kalojmë në të sistemin e dënjes bonusit që rast në përmjet bashkive, pasi kjo është një zgjidhje afatgjate, në qëse thash që për një pjesë të madhe tyre do reduktohet numri në hotele, sepse janë nga paniku i ditës para, paniku ditëve të para, do të rikthehen në banesat tyre, një pjesë do të ketë një riparim të shpejt të shpive, dhe do kthehen në banesa që s'janë dëmtuar, por janë me plasaritje, me dëmtime të vogla, siç kemi të gjithë nëpër shtëpitë tona. Edhe mbasi të kalojë kjo faza e verifikimit 100% nga ekspertët vendas e tuaj, për sa i përket qëndrueshmërisë së këtyre banesave që nuk janë dëmtuar në strukturë, por janë kanë plasaritje, kanë dëmtime të vogla. Dhe faza e tretë do të jetë ajo e afatgjatës, por do duhet ta themi që në fillim që hotelierët pa çka se na e bën një shërbim të jashtë zakonshëm edhe që mendoj që ka qenë gjëja të pak të ndërim sot, gjëja më e menagjuar në mënyrë, si të ashtë nga pikpamja psikologjika në ratë parë, dhe menagjimi që ka pasë shumë punë të rrem, po këto halal të gjithë gjithë dhe më thënë, edhe lodhja dhe sakrifica dhe gjithë gjithë, por si të ashtë shfryu në mënyrë të menjë eshme ato imajët ose problematikat që kanë kampet, që kanë qadrat, që kanë ndëtja në shi, ndëtja në të ftot, edhe sepse sezoni ishtë edhe ditët e tërmetit u pasuan nga ditë me reshje, dhe qëfar do mirësijet madhe bën hotelet që i hapën edhe pas një kontrat, vetëm pranuan njerës edhe falas, po edhe do të them sërë të kemë mundësi që nga data 26 që ndodhe, dhe në datën 30, ishte gjithë që falas nga hotelierët, hapën hotelet e tyre pa pyetur fare, se janë hotelet të kategorive të lartë të shërbimit, me dëmtimet plota edhe nga edhe nga jo prurja me njerës me njerës, dhe tani e shpëtuam mira njerës që do rinjë në shi, në të ftot, në atë stres në atyre ditve, dhe besoj që zgjidhja do tjetë me një përfundimtare, besoj e keni ndjekur dhe në ato emisionet të tuaj, që nuk ka më qadra, grupimet në dhaja, ka qadra individuale vetëm zonat rurale, ku një banorët kanë kërkuar vetë që t'jenë pranë banesës tyre, pranë gjithë gjallë, pranë tonës. Se kanë paktisë. Pra, është ndryshe mentaliteti fshatë, ndryshe e qytetit. Sa për qytetit, besoj që kemi bërë një punë t'jashtë zakonshme titanike, mira njerës të angazhuar, edhe në ndretim nga drejtuesit e shtabeve lokale, në ndretim nga drejtuesi shtabit politikës të Qyshit, pa të dyshim, në operacion të drejtë për drejtë nga kryeministri Edi Rama, kemi qenë që gjithë ushtarë të vegjël në një përpjekje shumë të madhe për të shpëtuar nga i shoku i ditëve të para. Dhe me doja kemi dalë, edhe tani problematikat janë të mëdha, nuk diskutohet, por
Nga pikpamja psikologjike besoja dolën që të menaxhonin momentin. Zoti Glosi, dalloheshin lehtësisht, në fakt unë kam qenë në terren në datën 29 dhe në Thumane dhe në Durrës, banorët të cilët kishin ato shiritat e hotelit kishin ardhur për ceremoninë mortore, por dalloheshin ata të cilët ishin akomoduar në hotele. Kemi ne një evidentim të qartë, një listë të qartë, një database të qartë të gjithë banesave të cilat janë dëmtuar, banesë pallateve të cilat janë me ato shiritin që banorët nuk mund të kthehen të jetojnë aty, dhe për të kuptuar ndoshta edhe për të bërë një analizë të situatës se cilët janë ata banorë të cilët nuk mund të kthehen më në banesat e tyre dhe kanë nevojë për një akomodim në hotele, dhe ata të cilët janë larguar nga banesat nga frika dhe paniku dhe s'mund të qëndrojnë më në hotele, po duhet të kthehen në banesat e tyre të cilat ndoshta nuk kanë dëmtime. Kemi një database, jemi shumë shpejt për ta dhënë këtë shifër, pasi edhe ne do të jemi shumë përgjegjshëm në ato që themi, ne që kemi mundësinë që të flasim publik, edhe është shumë e nevojshme që mos krijohet panik. Askush nuk i ka nëmruar, janë 6.000 shtëpi të prishur, janë 10.000 shtëpi të prishur, janë 10.000 banorë që s'kan. Pra, gjitha këto. Se ka shifra që qarkullojnë që janë të tjera? Shifrat që qarkullojnë, asgjë nuk është zyrtare, jemi të strukturuar edhe në mesazhin publik që duam të japim, që mos themi gjëra të cilat nuk janë të bazuar në realitet. Një grup shumë i madh, jashtëzakonisht i madh, ekspertësh të vlerësimit të banesave dhe të ndihmuar edhe nga disa grupe të ardhura nga vendet partnere, miq të Shqipërisë, tashmë janë terren, po bëjnë evidentimin, po bëjnë verifikimin, duke qenë shumë rigoroz dhe strikt në këtë vlerësim, por duke ju dhënë besim qytetarëve që të rikthehen në banesat që kanë një frikë të parë, një panik të parë, por padyshim të mos rikthehen aty ku janë ka rrezik. Edhe për fat mirë dëshmojnë që kemi shumë ndërtime të cilat i rezistuan në mënyrë të mirë, edhe të qëndrueshme, një tërmeti jashtëzakonisht fort. Nuk do të duhet të harrojmë që tërmeti ishte shumë i fortë, edhe ishte një tërmet i cili realisht nuk ishte edhe një tërmet. Ishin disa lëkundje, njëra mbas tjetrës që kanë krijuar një situatë realisht vështirë në psikologjinë e banorëve dhe qytetarëve dhe njerëzve që s'kan asnjë dëmtim në shtëpitë tyre dhe njerëzve që s'kan lidhje me zonën e tërmetit. Është një stres kudo në për qytetarët shqiptar. Dhe prandaj detyra jonë është që sa më shumë të punojmë edhe në këtë drejtim për të qetësuar situatën, për të rifreskuar domethënë mendjen e njerëzve që tërmeti ndodhi, është një fatkeqësi natyrore, nuk kemi çfarë i bëjmë planifikimit të tërmetit, por tani na duhet shumë që gjithë ne që kemi mundësi, por sidomos qytetarët, psikologët, mësuesët, edukatorët, njerëz që flasin komunitet, që punojnë me komunitetin, do të jenë shumë pranë njerëzve dhe ta mirë kuptojmë që trauma edhe psikologjike është e madhe dhe afatgjatë. Ishte shumë interesante një lajm që në momentin që do të rikthehen sërish në shkolla do të fillojnë mësimin, do ketë një plan për drejtimin e nxënësve për të mësuar dhe për të lehtësuar. Të gjitha hotelet që ne kemi në administrim, pra në kontraktim tashmë. Një nga pikat më e rëndësishme të kontratës, pasi padyshim pjesa e fjetes dhe ushqimit është baza e menaxhimit, është edhe pjesa e trajtimit psikoanalitik, edhe pjesa e trajtimit të një jete komunitare, njerëz që kanë nevojë që fëmijët lozin, të kenë entertainment, të kenë lodra, të kenë sallat caktuara në hotelet që të krijojnë këto hapësira, por jo vetëm fëmijët, por dhe të rriturit edhe të moshuarit, moshatarët, siç e themi ne, ka nevojë që të kenë atë trajtimin e tyre të kohës që do rrinë për këto hotele, por po ashtu do duhet kemi një, edhe kjo është marrëveshje që kemi dhe me hotelierët, një shtim të sigurisë, pasi janë hotele me 300-400 njerëz së bashku, të cilët unë isha vetë në një transmitim të një emisioni, por dhe live, edhe pa një tronditje nga këto pas tërmetit, edhe realisht e pash me sytë e mi, por dhe live, në transmitim live, si unë mblodhën 200 veta bashkë, ishin të shokuar, pra ka shumë nevojë që të ketë një siguri të shtuar në për këto, pasi është një jetë e një lagje të tërë në një godinë, që do fillojnë problemet e jetës përditshme, pra mund konfliktet vogla, zënka. Absolutely. Pra një jetë që e cila zgjat, nuk është një bashkëtesa në komunitet. Bashkëtesa në komunitet e një grupi njerëzish të traumatizuar që kanë lënë shtëpitë e tyre, kanë lënë pasuritë, kanë lënë çdo gjë, ju prishë. Pra edhe në përzgjedhjen e hoteleve këto kanë qenë kriteret. Ishin hotele të cilat afrohen shërbim të nivelit 4 dhe 5 yje,
Ishin hotele cilat kanë mundësi akomodimit të mbi 100 persona për të kryuar, jo për të shpërndar në shumë hotele, po për të administruar situatën në pak hotele, të kishin mundësin që hotelet kishin kontrata ose eksperienca me grupet mdhaja turistësh, pra me grupet të dinit menagjonin në një vaft 500 veta, 600 veta, 300 veta, pra tishin jo ato hotelet e vogla, butik, hotelet me 20 dhome, 30 dhome që menagjojnë një grup shumë vogël pushusësh, por hotelet që menagjojnë kontrata me hotelierët dhe me pushusët, dhe që dinë menagjojnë 500 veta së bashku, 300 veta së bashku, hotel Rafaelo, që dhe shumë të falenderoja, hapi hotelin edhe banimin e ty, për 820 veta janë sot në hotel Rafaelo në Shëngjinë dhe me një shërbim perfekt, me një siguri perfekte, me njerën me akomodim, me pastërti, me higjen, me staff, pra, dhe të mendosh që ishin hotelet cilet e kishin mbyllur kontratat me staff dhe tëre, i siguruan brënda ditës. Edhe shumë falenderit, pra tash, do t'ishe shumë me mirë që sa erë që unë të kisha mundësi të flisja, të falenderoj që të gjithë hotelierët, grupin Aler Group, grupin Koloveri në Durës, pra njerës që në u gjendën edhe situash ishte një shpëtim për ne, ishte i bekim që patë mundësi, që këto struktura, edhe fakti që ne kishim i mardhënje shumë ngusht me ta si Ministri e Turizmit, në shërbeu se do një besim recipro, se tani është një konsumi madhë për ta dhe na besuan që do të futem në një kontraktim, por ditë të para dhe ne e bënin falës edhe kjo ishte në base donacioni më i madhë që ofruat në ato ditë për këta njerës. Zotë Klosi, për këta të cilët, për këto hotelierë të cilët, ose edhe njësit të tjera akomoduset të cilët ju janë përgjigjur kaq pozitivisht një tirit të tjetë, mund të mendohen politika lehtësuese përse përket në vim? Po nuk besoj se e bëm për lehtësira. Jo, absolutisht e bëm për humanizëm, po ndoshta një vim... Mos ta bëjmë tregtik të përmë, le ta lëm tek ajo magjia e... E humanizmet, edhe magjia e përgjigjes në kohë rekord, edhe magjia e dhënjes. Donë që ta mendosh, brënda 24 orëve, familjes ju dëmtua shpia, ju shkatrua shpia, qanë u tronditën, shkuan në për kampe, dhe brënda 24 orëve, nga kampet e me kubin të shi, ku ishte balt, u sistemua në hotel me pesyve. Pra, leta mbajme këtë magjitë një shërbimi, ekselent që afruan të hotelet dhe thash për të dy shoqatat dhe për Unionin Turistik Shqiptar për Raman Kasën, drejtorin presidentin e saj, edhe për Atën, Albanian Tourist Association, edhe për Enver Mehmetin edhe Edin, drejtusin e Atës për Durësin, realisht kam një, nuk e di do nëse si do të shkoj historia që ta vlerësojmë edhe në përmjet situash në basen dekoratave apo vlerësimit nga institucionet shtetërore, por realisht ishte një gjestë që tash bëri një ndër, bëri diçka që i të përte dëshim, që ideja Edi Ramës edhe ideja kryeministri dhe ndo që vetë personalisht në tjerë të shërbyen, por që ta mendoshtë 24 orë nga një situatë dramatike për familjet kaluan në një shërbim me 5 syje ose me 4 dhe 5 syje, shërbim standarde dhe të larta që natërrisht nuk ja hoqi dramën e dëmtimit shtëpisë dhe humbjes pasurisë, por ju krijoi një besim në jetë dhe një qetësi në familje. Mirë, nga këto familje të cilët morën këtë shërbim që the le ta lëmë në këtu kuadrin e ëndrës, duhet të ndalem pak në një problematikë, sepse kemi pasur ditën e djeshme në edicionet e lajmeve, por edhe sot në mëngjes, dy raste kemi trajtuar ne, një rast në Durrës, një pallati cili është në qendër qytetit të zgjatit 230 familje të cilët jetojnë aty, edhe në zonën e kombinatit ditën e sotme, ku ka qenë janë 4 pallate të cilat janë rrëtuar me shirit, banorët në të dyja raste në Durrës thonë që vazhdojnë të qëndrojnë ende në makinat e tyre, ndërsa në zonën e kombinatit tonë jemi vendosur në një lokal edhe në palestrën e një shkolle dhe askush nuk na ka thënë se çfarë do të ndodhë me ne. Këta banorë duhet të drejtohen në njësitë e tyre administrative, pranë bashkive, njësive bashkiake për të marrë një përgjigje apo duhet të presin aty ku janë, sepse dikush do të shkojë dhe do ju. Tani ka dy mundësi. Edhe ne kemi krijuar në dy mundësi këtë sportelin e pritjes qytetarëve të dëmtuar. Në ratë parë, do të përfitojt nga këj program, si që thash, banorë që janë banus në këto zonët prekura, dhe jo një qytetar që ka ardhur nga Berati, apo nga Korça, apo nga Vlora, apo nga Shkodra, dhe do një sistemim në Tiranë, pra janë ata që janë banorë të zonave të prekura,
dhe këtë duhet ta dëshmojnë nëpërmjet regjistrit gjendjes civile. Dhe e dyta, banorët të cilët kanë një pasuri të prekur, pra që janë jo me qera, por ata që kanë një shtëpi pronë të tyre që është dëmtuar lehtë, është dëmtuar pak, pra është dëmtuar pjesërisht apo është shkatruar fare. Pra, nuk ka rëndësi kjo pjesë. Të gjithë ta marrin këtë shërbim, por duhet të kenë një pasuri të dëshmojnë që kanë një pasuri. Në qoftë në ditët e para ishte një, si thua, një hapje e këtij projekti për të gjithë, në sensin kush donte mund ta merrte këtë. Tashmë është shumë e strukturuar gjë dhe kemi krijuar këtë që ne kemi thënë sportel virtual. Pra që banori i dëmtuar, i këtyre pallateve që përmendin, po kudo në zonat e dëmtuara, mund të duhet shkoj në mini bashkin për kacet të qytetit ti, pra mini bashkin sensi që mund tjetë një nga rajonet e Durrësit, por mund tjetë edhe bashkia e, ish bashkia e Vorës, ish bashkia e, ish bashkia e Suktit, bashkia e Vorës, po ish bashkia e Suktit, ish bashkia e Manzës, komune, ish komune Ishmit, ish komune Gjavzotet, Rashbullit, pra Gjepale, Maminas, pra gjithë zona e ish bashkive, ish komune, ka një mini bashki, ka një strukturë administrative, që të marrë një vërtetim fare të tjerë që po Blendi Klosi është banori kësaj komune dhe ka një banes të dëmtuar dhe pasurit dëmtuar, pra një shtëpi të dëmtuar, një strehim të dëmtuar, dhe me njerë me këto dy dokumenta fare të jeshtë, në përmjet mini bashkisi drejtojt sistemit hotelier që ne kemi ndërtuar, dhe kjo është opcioni par. Opcioni dytë, le të shkojnë për hotelet ku di që ka akomodim, dhe aty ka staf të mirë trajnuar që do ta bëjnë ata për qytetarët këtë shërbim, pra do shkojnë stafet e Ministrisë Turizmi, pra njerës të dedikuar nga Ministrisë të trajnuar për këtë punë, që do shkojnë në mini bashkin e le themi Ishmit, apo në ish njësinë e Maminas, apo në ish njësinë e Suktit, dhe do marrin ata për qytetarin dokumentat. Por që të ndodhi strehimi në hotel, do të jetë mbasi të kenë këto dy dokumenta. Pra, sporteli është virtual, i ndërtuar në mini bashki dhe në hotel. Pra, mund drejtohen drejt për drejt në hotel, por në momentin që shkojnë në hotel, dhe aty do të asistohen nga stafe të mirë trajnuar, që do të paraqisin dokumentat. Në qoftë se kanë këto dokumentat, do të pa dyshim, jo në çdo hotel, në hotelet që janë nën kontraktim, që janë shumë të rëndësishme për të thënë këtë fjalë. Janë hotele të cilat ju garantohet siguria, pra janë certifikuar nga grupet e ekspertëve të Ministrisë së Infrastrukturës dhe të huaj që kanë ardhur. Janë hotele që janë trajnuar për të trajtuar këta banorë të dëmtuar. Janë hotele që janë nën kontraktim, pra nën menaxhim të sistemit të emergjencave civile, jo vetëm për akomodim, pra për fjetje, por dhe ato që ju më përmënda për kushte të vërteta në trajtimin e njerëzve të, pra kanë shërbim shëndetësor, kanë shërbim psikoanalitik, kanë shërbim sigurie, kanë shërbim të higjienës të shtuar. Pra, do të jemi shumë të qartë që është një përpjekje që edhe pse është në një kushte të një emergjence, tashmë ka dalë nga jo emergjenca e traumës në psikoanalitike dhe traumës ditës parë, është futur në një sistem, besoj dhe dua shumë që përpiqem çdo moment që tjetë i tillë, tjetë shumë mirë i menaxhuar, i kontrolluar, i certifikuar, por edhe shumë mirë i transparent. Pra, ne sot kemi një database të plot të çdo banori që është të plot. Akoma jemi, por ama e kemi emër mbi emër, adresë, arsye pse është në hotel, edhe kush janë në çdo hotel, pra nuk kemi një sistem, besoj, duhet të shkojmë me shumë shpejtësi në zero abuzivizëm, qoftë për dakordsi që kemi. Vështirë në momentet e. Pra, nga momenti që nga data 30, pra, që u miratua vendimi Këshillit të Ministrave, çdo gjë është ligjore, çdo gjë është transparente, është publike dhe çdo gjë është e gatshme të jetë pjesë e monitorimit edhe e auditimit. Edhe ne kemi një ekip posaçëm që do të bëjë auditimin për llogaritë Ministrisë së Turizmit dhe kemi ndërtuar vetë të sistem, në sensin që nëse ka X banor në X hotel, por mos thon te ka pjesë negative, inspektorët e turizmit do të jenë atje për të verifikuar që po këta banor u akomoduan në mënyrë të rregullt dhe në kushte të rregullta, i morën të treja vaftet, patën higjienën për katër, pra çdo ditë të çekohet shërbimi për të qenë sa më transparent, karshi
taksa paguzës shqiptare. Zoti Klosi, edhe diçka tjetër se mora shkas nga ju që ju përmendët pak më parë për elementet e sigurisë në hotele. Pasi të kalojë kjo faza e emergjencës edhe gjendjes së jashtëzakonshme, duhet të rishikohen edhe një herë disa elemente ose na dalin detyrat të tjera të cilët duhet të mësojmë nga një situatë të tillë siç është elementi i sigurisë që ju përmendët pak më parë dhe certifikimi apo. Po, pse i zgjodhëm këto hotele, po folëm për hotelet. Pasi të gjitha këto hotelet që kanë pasur kontrata me operatorët huaj turistik, po pothuajse të gjitha hotelet kanë në kontratat e tyre elementet e sigurisë. Okay. Elementet e mbrojtjes nga zjarri, elementet e higjienës, elementet e trajtimit, elementet e njerëzve me aftësi të kufizuar, pra aksesin e njerëzve. Infrastruktura. Pra. Infrastruktura e njerëzve me aftësi të kufizuar, me aftësi ndryshe, siç e thuhet. Pra, të gjitha këto elementë që ne na duken si gjëra që nuk trajtohen në Shqipëri, ta të gjitha kanë pjesë të kontratave me operatorët e huaj. Dhe prandaj kemi pasur këtë dakordsi me të dy shoqatat që hotelet e afruara të jenë pjesë e një çekimi të vazhdueshëm që kanë nga hoteli për shembull që dje ishim me kryeministrin Harmonia Group të hoteli Ibiza dhe hoteli Asi, ka pranuar 250 qytetar të pa trajtuar, pra me dëmtuar, dhe mund pranoj edhe tjerë. Pra ma është hotel që ka kontrat 210 dit me operatorët Gjerman turistik. Në datën 31 mars, 1 prill, ata pranojnë turistët e parë Gjerman. Dhe besoj e kuptojmë që se në këtë botën e hotelerisë, detajet janë shumë të rëndësishme. Dhe nuk ka shansë që të shkojë një turist i huaj, Gjerman, Polak, Çek, Nordikët po ashtu, që mos jetë lidhje kontrat pa pasur këto elementë. Super, një nga problemet për shkakun që ne kishim vjet dhe se kemi si vjet, ishte që ata që kishin kontratë me Nordikët dhe me gjithë atë grupin e Nordikëve dhe me vendet baltike, i donin çdo element sigurisë kundra zjarrit të jashtëzakonisht të testuar. Dhe nëse vjet e kishin një shqetësim se ishin viti i pothuajse i parë që u futën, si vjet nuk kishin asnjë shqetësim. Se kishin shkallët e emergjencave, daljet e sigurisë, sistemin e mbrojtjes nga zjarri, atë gjithë sinjalistikën e hyrje daljes hotel. Pra, janë hotele që ta garantojnë edhe nga kontratat që kanë me operatorët e huaj, gjithë standard cilësor në security, në siguri. E kuptoj, zotë Klosi, edhe një pyetje të fundit fare, sepse para se të ndodhte tërmeti 26 nëntorit, ju ishit në fazën e diskutimit për buxhetit për vitin 2020. E kuptoj që është ende herët për të kuptuar bilancin e gjithë dëmeve dhe se sa do duhet për të ndërhyrë, për të riparuar atë që ka shbërë deri tani. Ka pasur fatmirësisht një solidaritet shumë të madh, ndihma shumë të mëdha, por ndoshta është e pamundur për të mbuluar të gjitha ato që duhet për ta kthyer gjendjen aty ku ishte ndoshta edhe më mirë. Pasi të bëhet një evidentim i qartë i tyre, do të bëhet edhe një rishikim tjetër i projekt buxheti 2020-s? Po, jo, projekt buxheti 2020-s, cili miratohet në datën 5 dhjetor në parlament, do të ketë padyshim një rishikim nga ana e qeverisë dhe Ministria Ekonomisë dhe Financave po punon për këtë aspekt. Sot mbledhen e Këshillit të Ministrëve në mbledhjen e përditshme në orën 7 mëngjesit. Ne zhvillojmë në kuadrë të mbledhjeve të jashtëzakonshme të trajtimit të situatës, një nga porositë e kryeministrit dhe një dakordësim me Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë, por edhe me Komitetin e Rindërtimit që kristalizua dje me prezencën e disa operatorëve, pra organeve qeveritare, organeve të shoqërisë, si thua shoqatave të arkitektëve, hotelierëve, ndërtuesve, biznesit edhe të njerëzve që kanë arritur që të grumbullojnë fonde në këtë aspekt, të dy pra këto institucionet, Ministria dhe këj komitet, do të punojnë për që në bugjetin e vitit 2020, që do të kalojnë në parlament, të ketë një zë për këto shpenzime bugjetore dhe një rialokim të bugjetit për trajtimin e njerëzve në nevoj, duke filluar nga prioritetet, dhe prioritetet është trajtimi njerëzve të dëmtuar, trajtimi në mënyrë të shpejt i kësaj fatkesie të njerëzit, e më pasaj për të parë të godinat, të ndërtesat, të gjithë investimet e tjerë që dojmë bërë. Por thash, bugjeti datës 5 nëntor, 5 dhjetor më falë në parlament, do tjetë një bugjet që do të ketë të dimension pa tjetë. Ishte shumë kënaqësi që ishit në gjestë me mua në 7:05, faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, ne do të përpiqemi edhe ditën e sotme të rikthehemi në normalitet, ndaj sa mund të kthehemi, ndaj tashmë ne do ta mbyllim së bashku, por do të jetë çënkuela së bashku me krenarin, të cilët do të rikthehen në rubrikën e tyre pa recetë. Bashkë do të takojmë sërish nesër në kohë të njëjtën orë, kalofshi një ditë sa më të mbarë, mirupafshim.